Kemi rikthuar për të vijuar me pjesën në dytë informacioneve, si që thamë në vijim, do të jemi me zonjën Brizita Gjikondi, aktiviste shëqerit civile, njëkosisht edhe analiste. Mirëm broma, falem deri që jenë në studen e abëcëm. Zonja Brizita, duaj që ta nisë nga faktet e reja të cilat janë publikuar nga ortaku i diverolit, pra bëhet fjallë për zotin David Pakuz duhet të meren në konsiderat nga spaka deklaratat që a i ka dhënë në një intervjist që uh, ka bërë publike pak muaj më parë në fakt. E ndojë që me dhe i materialin e transmituan pare se ju të vinit dhe të regon me detaje për takimin e diverollit me djalin e ishkore ministrit, me shkelzem berishën. Po, u um, me um, ndojë që duhet ishë patit që duhet ishë marrë biles në, në, në duhet ishë i vlerësuar si person që në gjallë interes për e timin, jo ja vetëm kjo zëtëri, por mendoj që mos sarajmë që zoti Shkelzem Berisha hapë një gjyqë në Amerikë, kundër uh, personave që bërë një librë dhe pasaj bërë një film pikërish për demontimin e gërdecit, uh, djemët dhe uh, armët, një, një, një më, më paka shumë këshu që e kjoj libri dhe më të banu për film, dhe unë e di që zotëria vetë ka qëndin në këtë gjyqë, zotëria që sot ka të ndëshmin dhe di që da i gjysh ka, ka shumë interes për të marrë dhe për të administruar nga spaku dosja ati gjyshi. Sepse është një gjyqe e hapi, zoti Shkullzen Berisha, me bujtë madhe, gjoja për të vënë reputacioni në vënd, dhe pas taj u pushua si qështje. Dhe, në, a rriti të pushon të si qështje, nuk asë nuk e fitoj, asë nuk, nuk, nuk a rriti të qonë të në fund, u tërhoq rhoq nga, nga padia. Dhe me ndoj që jo vetëm kjo element, dhe jo vetëm elementi i zotëris të fjali, cili thot për të takimin e famshëm me zotin Shkullzen Berisha, por dhe me Juli Pinarin, që ishte uh, pronari i firmës Meko, uh, që bë fishekve. <tës> Beres kjo ka të reguar dhe element në lidhje me Zotin Kosta Trebicka, që kështë që një tjetër uh, biznesmen një asaj kohë, që ne dim shumir si uh, e cja jo histori, që ishe ofruar për të bërë ambalajimi në kutit të fishekve dhe për të fshirë gjurmat që ishin fishek kinez. Sepse, duke që në shtetë e bashkurat Amerikës kështë vendosur embargo ndaj fishekve dhe ndaj armatimeve kineze, këta uh, trukonin armatimet për t'ja ushqitur ose për të adhenë Amerikës me të shmime dhe me falsifikim të originës. Mendoj që gjithë shka që fa ka thënë zëtria sot dhe shumë përvat të tjera që janë dhe në Shqipëri, jo vetëm në Amerikë, do bonin të mundu që t'i shkojt në, në palës kësaj që është që ka 15 vjetë që më nga politika shqiptare përdoret për presione ndaj njëra par nga para tjetër, por kurse si nuk e kanë hyrë në themel. Unë shikoj që tani kemi diqka në fakt konkrete, sepse po procedohet për herë të parënda i Zotit Mediu për shpërdorim dhe tyre. Po, uh, po spak ka konfirmuar për herë të parë, se këtu do ndalemi, po. që ka registruar procedim penal dhe për pasrim parash dhe korupcion të zyrtarve të lartë. Në fakt, nuk është specifikuar se për kë, po. gjithsesi, ajo që djetë, se është parë dhe nga mediat, është që pak ditë më parë, është marë në përëtje, po shkëllë z është marë edhe në pytje, por gjaj që të trishton më shumë, është që kur është pëtër, sepse ka pasur telefonata ajtë të shpeshta me Zotin Mediu në periudën e demontimit dhe të shpërtimi të gërdecit, ë, a i ka përdor një truk që për mua është edhe i dhimshëm moralisht, në në qëfar, ku arim të fëshiemi ne, kur kemi interesat tona, ka thënë që flisja me Zotin Mediu ka shumë shpesh, sepse Zotin Mediu t'i duhe një ilaqë, sepse kështë djalin pa qefë dhe unë duhet i ja ablia në Suedi. Në më po e themë sot për të parë, kjo ka qënë arsuetimi që ka dhenë prokurorëve të spakut. Qka unë me ndoj që spakut nuk ka nevoj për këshulloj deklarata, sa ka nevoj për të hetuar dhe për të verifikuar gjithë shka, direkt ose indirekt, sepse dëshmitarë, pisa e madhe e dëshmitarëve janë gjallë, përfshi edhe uh, Luan Hoxhën, që ka qënë uh, komandanti i shtabit për gjithëshëm, që tani është në Amerikë, në, në rase spaku, do vërtet uh, të, të hetoj këtë qështje në të gjithë kuadrën e saj, pasi qështje e gërdecit është një qështje tipike e Shqipërisë 30-veqare, ku përfshjet krimi, politika, korupcioni, abuzimi, fsheja e, e gjumve, e, don, poshtrimi i njerëzve që humbon jetët. Aty ka qëfar dolloj elementi që ka ndonë në këtër 30 vjetë në Shqipëri, përfshjet në atëve për penale. Dhe s'pak shumë mirë me letrë porosi, si shqinjet edhe nga procedura, mund të kërkoj dëshmit e ishë shefit të shtabit për gjithshëm. Dosjet që ka quar vetë berish, shkërzen Berisha Gjoja për të kalëzuar autorin e librit ose shumë personashtë të tjerë, sepse janë dy biznese që ka, janë kontaktuar në fillin nga Kosta Trebicka, pas të janë më januar dhe ka hyrë shkërëzem Berisha me uh, Yli Pinar me të tjerë. Gjë gjë është për skem pazaresh. Dhe gjë gjë është e verifikushme. Nuk është se të vazhdojmë në të themi që jo s'ka qënë i Zotit Berisha, jo po duen prova, ka, ka një letër, një faks, ku shë emri të sipër, uh, me Zotit Aldo Bumqi dhe Fatmë Mediut ka vëkëmura që janë zirë vetëm e vetëm për atë, për, për demontimin e armëve në gërdec. Ka kretarë bashkisë të vorës që ka firmosur për, për demontimin e armëve. Në, ne mjafton të kesh kurajo të mund dhe vullnetin dhe aty gjithë shka zbërthehet. Në rrasin e zotit me diju, rihapja në, uh, e jetimeve, në do nëse do të bëhe drejtësi. A Aje shqua për gjykim, për mua të shka më që ditë uh, këto kohë që uh, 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 a i vazhdojnë gëzon imunitetin e deputetit. Për të ka mua me lëshje jo të mirë. Uh, nuk mund të heto është pavarësirë se gjoja vepra që a i është për të shpërdorin dhe tyre dhe përkoria e ka quar në përgjukim, a i ka përkorin në shifajshëm dhe ka quar përgjukim, uh, për mua është e, e, e pa moralshme që uh, këti personi minimalisht nuk e është hequr imunitetit deputetit. Dhe a i automatikisht ka konflikt interesi nuk është një qytetar i barabar si gjithë qytetarat e tjerë për para gjukimit edhe për para gjukatës. Si që ka edhe, edhe, edhe kushtetuta e Shqipëris, të gjithë janë të barabartë para ligjit, a i nuk është i barabartë. A i është ligjë bërës, a i është një deputet që shkon të gjukohet me mandatin e deputetit. Dhe, edhe si kur a i vetë... Me imunitetin, most, po. Vetë a i mos ta japë, mos ta lëshoj imunitetin, unë mëndoj që duhet ishe proceduar, edhe duhet proceduar që a i të shkërë një gjukatë si gjithë uh, shtetat si shqiptarë. Pa imunitet parlamentar dhe pa pasur këtë lojë uh, uh, pa pasu këtë loj prioriteti ose këtë loj uh, saltaneti nga, uh, nga, nga, nga drecësia shqiptare. Ka reaguar në fakte dhe zonja Fatmira Durda, e cila pa. e kujtojmë që humbi djali në saj 7 mm -hmm. vjeqar në tragedin e gërdecit, ajo është ndoshta nga të vetmit persona që po e ndjek hapa sapit i gjithë zhvillimit e këti procesi dhe nuk dohe që dorë, tha do shkoj deri në, në organe ndërkomtare për të kërkuar drejtësi. Dhe në fakt në një intervjisi ka dhëmë për televizionin tonë, për abutës e njëzë, ajo ka deklaruar se djali një avrau shteti. E cilësoj Lajmë të mirë që ka uh, hapje të hetime dhe ri hapje, po gjithëse si ka kërkuar që të shkojë deri në fund me një loj skepticizmi. Do të vje drejtësia për grëdecën si e shihni këtë herë procesin. Unë do doa shumë që uh, zëja Durda mos të shkynje dhe këtë herë, me gjithëse ka 15 vjetë që është simboli rezistencës së njerëzve të thjeshtë, Bilesa ka pasur një miket të vetën që që e tusha, Në qëfë se zënja durë dhe ahun bi saj, tushja shi ahun bi vajzë në nëndëmjë djeqë. Dhe nga uh, trauma, depresion dhe vajza, i la një vajza në nëndëmjë djeqë, i la një vajzë 4 muajshë. Tushja nga uh, trauma që pësoj, nga depresion dhe nga gjithë trishtimi që pësoj, arriti vrau vetën, duke pritur të vijet drejtësi për vajzën. Dhe në bas e vrau vetën dhe i shoqit tushës. Të janë tragedi që për elitën, e qelë politikës shqiptare, më falë që përpërdorë këtë lojë konotacion, nuk kanë vlerë, por për Shqiprinë reali, për Shqiprinë e vërtet, janë traumat në dhajë që nuk shkruhen për media. Ky gërdeci nuk ka vetëm pamën e sajtë korupcionit, por ky gërdeci është shfryrë dhe ka vrarë njëzit më të thjeshtë dhe më të pambrojtë të këti shteti. Unë shpresoj shumë që zonja Durda të shikoj drejtësi, por jam skeptike duke ditur se sa e thell dhe se sa rëjnë të thella ka politika shqiptare me drecësin, me pasurin dhe do bëjë gjithë që të ketë imunitet dhe mos të dënohet. Zonja Gjikondi, ka se duat kaluin e një tem tjetër. Ka ardhur sot në Tiran për një vizitë të dy ditore i dërguar i posaqëm i Britanisë së madhe për Balkanin. Kujtojmë që është personi i cili soli dhe listën e personave non grata. Vjen sërrisht. Vjen vetëm një dit pas paralajmërimit që u bë nga ambasadori Smith King në vendin tonë, që gjatë këti viti për Shqipërin do të ketë një tjetër list me persona non grata, si nga politika ashtu edhe nga bota e biznesit. Unë nuk do që didesha, Britania këto koka qënë shumë aktive në kritikat e sajnë da i shtetit shqiptarë, Uh, flasim të edhe për Ministrin e Migracionit e cila ka folu shprej për uh, shqiptarët që shkojnë në uh, Britani në rrugi legale, uh, kurse këtë dhe lidha shumë edhe me pjesën e Berishës i cili ka uh, sulmuar e gërësish ambasadorin e Britanisë këto ko, uh, duke thonë edhe broçkula për korupcion, për imoralitetet të tjera që nuk janë ndërë një politikanit uh, sërës Zotit Berisha, sepse kemi gjuar të gjithë një, një gjithët për ambasadorin Amerikanet, të gjithë një gjithët për ambasadorin Britanik, dhe më mendoj që vërtet, personi që ka ardhur, dhe që e deri në fund një rukëtim dhe faktim të personave të cilët, pa tjeti që do jenë në ngrata, por shkete bashkura, më falë për Britaninë e madhe. Nga mendoj një se do t'jen, to emartërin të gjithës në ngrata. Besoj që do, do ketë edhe nga, nuk do ketë vetëm nga, politikanët shqiptarëve, do ketë edhe nga um, prokurorë gjyshtarë, sepse të njëtë një gjëbë bëne edhe në shtetë bashkurat Amerikës, do ketë pa tjetër dhe nëj figurë mediatike i cili uh, do shta ka punura kundër interesave të Britanisë, pa tjetër dhe nga bizneset. bizneset nga opozita? Um, pa tjetër që bizneset edhe nga politikanët të opozitas të cilët uh, mund të aken par uh, Britanin dhe Londrën si teritor ku të pastrojnë paratë. Nuk do që të ditë që të politikanë në Shqipëri, por biznesmen në Angli. Dhe ne dim shumë e mra që politikanë shqiptarë që kanë bizneset e tyre në Londër. Por ne gjithmonë ne dim në kuadër komunikimi verbal, kurse e, personin e fjallë që ka ardhur nga Britania mund të të faktuara që politikanë të lartë të opozitës shqiptare kanë bizneset e tyre në Londër dhe pa tjede që po të bësh shumimin e rogave të tyre si thjesh shtetarët të këti vëndi, kur nuk e justifikojnë dot, hapjen e bizneseve, shkollimin e fmive dhe gjithë shka tjede që është bërë në atë shtetë. Mirë, se duatë këthejmë së rrisht të qështja, e, të qështja e gërdecit, ka një protest të thyrur nga partia demokratike, nga opozita në datën një mbëdhjet, pra i bje vetëm dy ditë më pasë, ditën e shtunë. Fakti që Djali i Sali Berishës, Shkëlzen Berisha është tjurë në spak për qështë që në gërdeci, po ashtu që ka një jetimi cili është hapur për Fatmir Medion. Do në dikoj në këtë protest? Më mendoj që nuk është vetëm kjo, është pa që kjo është një nga rësut që bëhet protesta. Në në pavarësirë se protesta Shardome bëhet... A atërë protesta, në, në pota që kështë në plan të parë, gjoja bëhet për lidhjet e kreminisit Rama me ish kreo në FBIs dhe Gjoja, i Gjoja, kjo ish krejë FBI-së, ka ndikuar lartë në Departamentin Amerikanë të shtetit që Berisha të shpalat në ngrata. Në jemi në një kakofoni dhe një telenovel tipiket politikës shqiptare, që bënë gjithmonë populli do t'i hedhë hisyve për t'i treguar që edhe Amerika funksionon si ma betë Shqipërie, ma lagje, ma influencash, por në them që protesta e shështunës ka të bëjt shumë edhe me jetimi që për bëjt për gërdecin, ka të bëjt shumë edhe me jetimi që për bëjt për berishën për njështë një janarin, ka të bëjt shumë edhe me dosin që ka procedura gogja fuqishëm me ish klubin partizani, ku është dhëndri berishës dhe ka të bëshun dhe me jetimet e tjera që ka në duar uh, spaku këto ko. Dhe sa herë uh, politika shqiptare, më falë, ka të bëdhemi gjitha koma më të rëndësishme, që është data ku vendosit se kush do marrë vullën e partiz demokratike. Ka dalë emri gjyqtares, ka dalë uh, të hënën, emri gjyqtares se kush do uh, procedoj për selin, vullën, financat, do e mbajë Zoti Alibea, po do e mbajë Zoti Berisha, gjyqin e famë shumë të agron shukrit. Ashtë në diskutim dhe anë, procesi tjetër, Dhe janë të gjitha këto gjëra që Berisha si njësë dhe si mjeshtë presionit uh, indirekt, e bëjnë që të bëjnë këtë protest fëqishme, gjoja kunde Ramos, por e bëjnë dhe, dhe për treguar dhëmë dhe për dhëmë presion, që nesër pas nesër, kur të ketë pasoja nga drecia shqiptare, nga pa amësia e saj, këtë thotë që ma bënë mua sepse unë uh, jam rebel, unë dora në rrugë, unë jam kunde Ramos, nënë a ishë mjeshtër që të politizoj dhe vendimet e gjukatave dhe procedimet që bëjnë dajti uh, penale, ti quaj si janë politike. Unë uh, këshu e ledzoj. Pra, edhe protesta e sështunës është një beteje personale e tite, berishës. Totalisht e berishës. Për të dhe për familjarë të ti. Pa të që po, edhe për të legjitimuar vetën e ti në kryet asaj partije, dhe për të marë letra dhe vullën që a i si ka. Se pritet që këto dit, të vendose data se kur do bëhet gjyshi në, në gjukat në apelit tiran. Ne mos arëjmë që zgjedhjet e... 14 majt. Po afrojnë dhe nuk është se ka shumë kohë fizike Zoti Berisha për të formalizuar dhe për të pasur letrat për të quar vëzhgus, për të quar antartë komisioneve zjedore. Ka deadline, ka datën 6 mars pa, për të, të registruar. Je vetëm ka që dhe që nuk është largë, po duhet që pastaj të bëj ujdime me metën, sepse vetëm meta ka letrat në regull si parti politike në KCZ. Por një ujdim me metën është një pazar që Berisha e dëmton, sepse dhe hedhë valen që do meta. Non, a edhe shku të shfrydzoj vëzhgusit e ilirë metës, sepse të vetët nuk i shfrydzojnë do të që i ka ali bejaj, ati do i duhet të hyjë në pazar me metën. Qka nuk i leverdis? Në fakt, nga partia se si demokratike... Se kanë besën shumë njëri Zoti Kaso e tha prerë, ne do jemi në zgjedhje si partia demokratike. Ne jemi partia demokratike legjitime, sa liberisha shkuretari, ne do jemi në zgjedhje. Të lasim më dyshje. Nuk lasim më dyshje. Nuk lasim sepse dyshje. Nuk lasim më dyshje. Nuk lasim më dyshje. Nuk lasim nuk mund të dalë a i... Një, nuk mund, e pa, nuk mund të dalë a mbi gjukatën, atë e vendosë gjukatë apelit Iran, edhe dhe këtu lojën të aman presjoni për të avën para faktit kryer gjukatën, që ne së pysim fare, jemi ne që vendosim, dërkoj që nuk është kjo modeli që duhet të jepin shtetas vëshqiptarë ti do të zbatosh vendimin e gjukatës, për qëfar do le gjoje, ti nuk mund ta para, para të para gjukoshat dhe të avësh para faktit të kryer. Dhe kjo është stili që ka përdorë berisha që nëndjetën, a i gjithmon, e është a i gjukatë, është a i prokurori, është a i padici, është uh, a i përmbarusi, zbatusi, dhe duhet, duhet, unë uh, nuk e di si su lodhë a i dhe si su lodhëm ne, duke duruar këtëlle modeli që vetëm europia nuk është. Zëgënë që kondit, falenderoj që isha në studio me mua. Falenderoj dhe ju.